Popoli, tani, protesta nga Tirana do të zhvendosen edhe në Strasburg. Në datën 23 tetor, një grup deputetësh, madje kanë dalë edhe në media emrat e tyre të paktën deri më tani, është një listë e gjatë, prej 30 në Mosgaboj, të shojmë nëse do të shtohen edhe më tej, të cilët do të shkojnë në Strasburg. Dhe një pjesë e deputetëve të paktën në intervista ka thënë që qëllimi kryesor është i tregojmë europarlamentarëve fytyrën e vërtetë të këti shteti, fytyrën e vërtet të Edi Ramës. Sepse nuk është Shqipëria aq e bukur sa e prezanton Edi Rama në Berlin apo në Bruxelles, por është kjo që do të shprehim ne eurodeputetve. Për të arritur çfarë? Nuk e di unë. Unë isha posot edhe me një eksponent me zotin Besar Xhaferi. Shko, ka dhe një paqartësi. Kjo si ide, që do të bëjmë një histori, kjo si ide u hodh nga zoti Agron Gjekmarka në një studio televizive dhe u përsërit pasaj resh, u hodh për zotin Berisha. Se, ta thash, këta grupi ish tratarve ose ish kshuja bërë dhe më radikal, sidomos kur vjen puna për zotin Berisha. Dhe zoti Gjekmarka e odhë si ide që qëshin Berisha dhe të qojnë deri atje kjo drejtë si këshu që i bjerë qafri deri këshu. A për parja formale e shumë e drejtë. Se se bajme të tunë dhe kur më arestua Fatos Nanua, namin dhe socialistët dhe të kancelarira në përretir, nuk arritët deri të protesta, se në vetë vete nga për parja pragmatiste nuk është dhe është e pa precedent. Ndoshta mund të të kthehet edhe në bumerang, mund të të bëjë edhe qesharak. Por paka shumë tani nga çështja për zotin Berisha dhëre, sepse ta ende kanë komplekse, ta ende nuk arrin ta kapërcejnë. Një pjesë atyre të thonë që çështja kryesore është çështja Berisha. Por nuk e përmendi në fakt. Nuk është kjo fakt. Po pikërisht pra çfarë thon është edhe kjo, po ti dëgjosh për shemb do vëmë për regjimin për këtë, po edhe për Berishën. Po një pjesë është për zgjedhjet lira, kërkojmë zgjedhjet lira për kapjen e shtetit dhe tjerë e tjerë. Ka këtë të garantuar në aty do të shikojmë që ata më të eshmi do të kemë Free Berishën në bluz, kështu që dhe besoj që do të përmendim. Tani, mund di një gjë, do më thëmë që raportet e Bashkimit Evropian, për shtetet edhe që në njërë dhe nuk publikohen veç e veç për Shqiprin, të departamentit të shtetit e din shumë mirë, qeverit, parlamentarët e tjere tjere i din një jashtë zakonisht mirë, madje dhe më mirë se në Shqiptarët, dhe e di që situata këtë që duket po dhe më keqë me këtë mazhorancë. Kështu që nga pipamja, kështu s'kam që të të regojnë.